Sot jemi këtu së bashku me komisionerin Europian Janez Lenarçi, I cili besoj që është një emër dhe një fytyrë e njohur për publikun ton, pasi ishte ndër të parët që mbritën në Shqipëri në momentet dramatike me njëherë pas rënjes së tërmetit. Sot komisioneri është rikthyer në Shqipëri, por këtë herë besoj për një lajm shumë të mirë që ka të bëjë me anëtarësimin e Shqipërisë në Unionin e Mekanizmit Mbrojtjen Civile të Bashkimit Evropian. Është një hap I rëndësishëm, të cilin ne faktikisht mund ta hedhim në bazë të reformave që kemi bërë në funksion të transformimit të Agjencisë Kombëtare të Emergjencave Civile. Dhe po ashtu në bazë të punës që kemi bërë për të rritur në vimësi kapacitetet logjistike, operacionale dhe profesionale të kësaj agjencie. Reformimi I sistemit të mbrojtjes civile është në proces. Në rang kombëtar dhe sigurisht edhe si bashkëndim në nivel europian. Janë do me thënë se rastet që mund kujtojmë lidur me asistencën që ky mekanizmi mbrojtje civile të Bashkimit Evropian I ka dhënë Shqipërisë. Tërmeti është një moment jashtëzakonisht me peshë në këtë mbështetje, por edhe çfarë pasoi me pandeminë përsëri ishte mbështetja e këtij Unionit Mbrojtje Civile që na I lehtësoi plagët edhe na I lehtësoi përballjen me armikun e padukshëm. Nga ana tjetër, edhe fal ndihmës së drejtë për drejtë komisionerit, ne kemi marrë ndihmë nga ky mekanizëm në përballjen me zjarret e rënda të vitit shkuar, ku mjetet ajrore që u përdorën nga shtetet si Holanda apo Republika Çeke I përkistin këtij mekanizmi. Ktu vlen të theksohet fakti që Europa këtë mekanizëm e ka ngritur dhe po e forcon në funksion të domosdoshmërisë për ta përballur së bashku ndryshimin e klimës dhe pasojat e ndryshimit të klimës në pikërisht mjedisin tonë, mjedisin e çdo vendi, mjedisin e Europës, por, jo vetëm kaq, po për ballës bashku kriza të rënda, është mekanizmi I mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian që është në krye të
përpjekjes për të garantuar një mbështetje sa më të madhe për Ukrainën. Gjithçka që nuk është armatim, që nga ushqimi tek autoambulancat, që nga medikamentet, tek asistenca për karburant dhe të tjera dhe të tjera, i mbulon këtë mekanizëm. Anëtarësimi i Shqipërisë në këtë bashkim evropian të mbrojtjes civile, sepse i tillë quhet në fakt ky union, që funksionon në këtë mekanizëm, është një hap shumë domethënës, por është njëkohësisht dhe një lehtësim i madh për ne, po të kemi parasysh nevojat e vazhdueshme që kemi, vulnerabilitetin e vendit dhe të rajonit tonë, ashtu si kundër, dhe këtu po e mbyll, nuk bëhet fjalë vetëm për të marrë, por bëhet fjalë edhe për të dhënë. Nuk bëhet fjalë vetëm për të përfituar nga kontributi të tjerë, por edhe për të dhënë kontributin tonë sado modest në këtë mekanizëm. Kështu që dua ta falenderoj komisionerin dhe e pam të udhës që dorëzimin e letrës interesit për anëtarësimin e Shqipërisë në këtë union ta bëjmë edhe publikisht me firmën e ministrit mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë dhe nëpërmjet meje komisionerit. Maybe we need to verifikim kush. Thank you, Commissioner, and the floor is yours. Thank you very much, Prime Minister. Zoti Kryeminist, it's a pleasure to be është kënaqësi që jam këtu sërish në Shqipëri. You're right, my very first keni të drejt, official mission, misioni im i parë zyrtar dhe sapo mora detyrën si komisioner për menaxhimin e krizave ka qenë pikrisht këtu në Shqipëri pas tërmetit të tmerrshëm në Durrës si edhe në zona të bashkitë rreth rrotull nga cilët humbën jetë njerëzit pra në nëntor të 2019-s. Pra fatkeqësisht. Ndërsa sot kam ardhur në rrethana më të mira, pra fatmirësisht ne nuk kemi të bëjmë sot me ndonjë urgjencë apo emergjencë. Edhe pse ka patur një zjarr të madh në Sazan, në Vlorë, pra përpara një jave. Dhe një gjë kanë këto dy fatkeqësi, tërmeti i 2019-s dhe zjarret në Sazan që i kanë përbashkëta. Në të dyja rastet, me kërkesë nga pala shqiptare, mekanizmi i BE-s për emergjenca civile, për mbrojtjen civile u aktivizua më një herë dhe u organizua edhe ndihmës sa qoftë. Pra, për shembull, aeroplan nga Greqia që erdhi pikrisht për të ndihmuar për të shuar zjarret në Sazan. Dy vite e gjysmë më parë, reagimi përgjigja që patëm ne ishte shumë e madhe sepse dhe nevojat ishin më të mëdha pas atij tërmeti të tmerrshëm që solli jo vetëm nevoja për emergjenca të menjëhershme, por pastaj edhe të gjitha nevojat që lindën nga rindërtimi dhe për rindërtimin. Kështu që ajo që mund të mësojmë nga këto dy fatkeqësi, por edhe të tjera që kemi patur për para 10 raste, ka pasur gjithsej në 5 vitet e fundit, për shembull, e kam gjithmonë fjalën për ato raste kur Shqipëria është përballur me situata emergjente, mund të kenë qenë përmbytje, mund të kenë qenë zjarre. Gjëja e rëndësishme është që në të gjitha këto raste, Shqipëria ka patur mundësinë të mbështetet tek solidariteti i bashkimit evropian. Solidariteti i shteteve anëtare të BE-s, si edhe shtetet të tjera pjesëmarrëse të pikrisht këtij mekanizmi të BE-s për mbrojtjen civile. Dhe tani po arrit tek pjesa kryesore e jona.
Mekanizmi i BE-s për mbrojtjen civile nuk përmban vetëm 27 shtetet anëtare, por edhe disa shtete të tjera, të cilat, siç e thash pak më parë, ne i quajmë shtete të tjera pjesëmarrëse në këtë mekanizëm. Për momentin kemi 6 shtete të tilla pjesëmarrëse: Islandën, Norvegjinë, Turqinë, Serbinë, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi. Disa mungojnë nga kjo listë dhe njëra prej tyre është Shqipëria dhe ne kemi vendosur që kjo gjë duhet të ndryshonte. Kështu që jam shumë i lumtur që kryeministri ju sot keni vendosur të më dorëzoni kërkesën zyrtare të Shqipërisë, pra letrën e interesit që Shqipëria të bëhet shtet pjesëmarrës i mekanizmit të BE-s për mbrojtjen civile. E pranoj këtë kërkesë tuaje zyrtare me kënaqësi të madhe dhe mund t'ju them në fakt që dhe unë personalisht e mbështes këtë objektiv tuajin dhe synimi ynë është që ne të bashkëpunojmë me ju që kjo dëshire juaja të bëhet realitet sa më shpejt që t'jetë mundur, pasi ideja është që Shqipëria jo vetëm të ketë mundësi që të mbështetet dhe solidariteti i vendeve të tjera, por edhe që Shqipëria të ketë mundësin të shpreh dhe të tregoj solidaritetin e vetë kur shtetet të tjera ka nevoj për të dhe po ashtu që të fuqizohen kapacitetet në fushën e mbrojtjes civile dhe të emergjencave, në veçanti kjo e rëndësishme jo vetëm për Shqipërin dhe qytetarët shqiptar, por edhe për Shqipërin si një shtet që do të mund të ofroj asistencë kur vendet fqinje ndoshta do të kenë nevojë për këtë solidaritet dhe ndihmës. Ne jemi të vendosur që do të vijojmë punën tonë me ju në javët dhe muajt në vijim, kështu që më lejoni që unë t'ju dorëzoj nga ana jon një orientim apo rrugtim që ne mendojmë që duhet ta përmbushim duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, një plan pra për punën që do të mund të bëjmë ne në këtë mekanizëm të përbashkët të BE-s për mbrojtjen civile. Faleminderit. Shumë faleminderit. Atëherë për pyetjet nëse ka. Zotë Rama, si ju, si komisioneri, thatë që tani që kemi akses, që jemi pjesë e këtij mekanizmi, jo vetëm do të marrim, por edhe do të japim. Çfarë mund të japë Shqipëria kur, siç e tha komisioneri, një javë më parë zjarri në Sazan, pas 4 ditësh u desh ndërhyrja nga Greqia që të shuaj? Ju bët në 2019 një ligj për emergjensat civile, ngritët drejtorin në një nivel agjensie. Sa kapacitete ka Shqipëria dhe a do përfitoj tashmë që është pjesë e këtij mekanizmi? Spari, faleminderit sepse më jep mundësinë që ta përsëris. Ky mekanizëm është krijuar nga Vendet e Bashkimit Evropian për të përballuar së bashku momente kritike në secilin prej vendeve. Që do të thotë që kur flasim për një zjarr që bie dhe merr për masa për një sër arsyesh, e për këtë në Shqipëri vjen një apo dy apo tre mjete nga ky mekanizëm, kjo nuk është për të qarë hallin, sepse këtë bëjnë të gjithë. Këtë e bëjnë edhe vendet më të fuqishme. Po ju them Greqinë, që përballet me zjarre shumë intensive se sa ne, si përballet, edhe pse është shumë më avancuar se ne në aspektin e logjistikës dhe të mjeteve, përballet fal këtij mekanizmi, me ndihmën e tjerëve. Dhe kështu të gjitha vendet. Kështu që dhe nga ana tjetër, kjo që bëjmë sot nuk është diçka që mund ta bënim dje. Nuk është çështje dëshire, se duam ne dhe po futemi këtu në këtë union apo u kujtuam që të futemi. Kjo vjen si rezultati i reformave që kemi bërë. Kjo vjen pikërisht si rezultati i faktit që agjencia jonë e mbrojtjes civile sot i ka parametrat
për të bërë pjesë e këtij mekanizmi. Sigurisht ka nevojë të përmirësohet ende. Përmirësimi po vazhdon jashtë syve të publikut, jashtë syve tuaj, sepse nuk janë zhvillime për të bërë lajme, por jo më larg se sa sot misioneri do të vizitojë qendrën e cila është ngritur dhe funksionon për emergjencën civile, qendrën e koordinimit. Pra, besoj që ne kemi bërë një transformim kolosal të strukturës së mbrojtjes civile, por pa tjetër që ka ende shumë për të bërë. Për këtë arsye, po vazhdojmë punën edhe falë mbështetjes partnerve italian, me cilët qysh në kryet herës, nëse ju kujtohet, lidhëm një marveshje bile formulimin e kësaj marveshje filluan të bëjmë qysh në ditët kur ata erdhen për mbështetjen për tërmetin, dhe kësaj i shtuar edhe financimi në kuadrin e fondeve të mbledhura në konferencën e donatorve, ku Italia, një pjesë konsiderueshme të fondeve të dedikuara për Shqipërinë, i ka përqendruar pikërisht tek modernizimi i strukturës mbrojtjes civile. Eksela Sheu, Euronews Albania, pyetjet i kam për komisionerin. Zoti komisioner, a planifikon bashkimi Europian të ofroj ndim për shuarjen e zjarreve në Shqipëri gjatë muajve të verës? Dhe pyetja e dytë, a keni ju një vlerësim sa i takon ndimës së dhënë nga bashkimi Europian për ndërtimin në Shqipëri pas tërmetit të nëntorit të vitit 2019? Faleminderit. Thank you for your question. Faleminderit për pyetjen tuaj. Për pyetjen tuaj të parë. You remember that ju e mbani mend që vjet në verë Shqipëria u përball me shumë zjarre, si po thuaj se çdo vend tjetër në mesdhe, nga Turqia e deri në Spanjë. Dhe Shqipëria ka qenë një nga ato vende të cilat kanë kërkuar asistencë, dhe kjo asistencë ndihmë ju dha në fakt vjet nga mekanizmi i BE-s për mbrojtjen civile. Në rast se do të ketë nevojë si vjet në verë, edhe kjo do të jetë një mundësi, dhe në fakt ka ndodhur tashmë përpara një jave. Kështu që mekanizmi i BE-s për mbrojtjen civile ekziston, është gati dhe i gatshëm që të ndihmojë, por nuk duhet të harrojmë se çfarë e bën këtë mekanizëm të funksionojë kaq mirë? Është solidariteti në themel të tij. Pra, solidariteti i vendeve anëtare dhe pjesëmarrëse në këtë mekanizëm. Ne nuk kemi avion që të shuajnë zjarret, nuk i kemi në Bruksel, i kanë shtetet anëtare. Dhe është solidariteti që tregojnë shtetet anëtare dhe pjesëmarrëse që bën të mundur që të funksionojë mekanizmi i BE-s për mbrojtjen civile. Ajo që bëjmë ne është që ne organizohemi, ne bashkërendojmë punën dhe natyrisht që kemi edhe mbulojmë edhe një pjesë shumë të madhe të financimit që kërkohet, që lipset në fakt për këto lloj punësh kaq të mëdha. Kështu që si vjet në verë, ne jemi gati edhe për një verë tjetër të ngjeshur, sepse mendojmë që do të ketë zjarre të tjera nga moti dhe shpresojmë që edhe shtetet pjesëmarrëse të jenë gati që të bëjnë të disponueshme edhe si dhe Shqipëria, pra të gjitha mjetet që ato kanë. Ky është plani që ne kemi. Ndërsa në lidhje me pyetjen tuaj të dytë, e cila ka të bëjë me fondet për ndërtimin, kjo është një fushë e cila nuk është në mënyrë të drejtë të përdrejtë pjesë e mandatit tim. Megjithatë, un kam dëshirë që të shoh se si kanë ecur punët që përpara 2 vitesh e gjysmë më parë, prandaj nesër në mëngjes për shembull, un do të shkoj për vizitë në disa nga ato struktura ose ambiente të cilat janë financuar me anën e fondeve për ndërtim që ka dhënë Bashkimi Evropian. Do të shkoj në një kopësht nesër në Durrës
Një kop është fondet që është rindërtuar me fondet pra të BE-s dhe gjithse 75 milion euro janë dhënë nga BE-a për rindërtimin e shkollave, kopshteve dhe të 11 bashkit kanë përfituar nga këto fonde, pra ato bashkit e cilat u prekën nga tërmeti i vitit 2019. Kështu që në këtë mënyrë rreth 20.000 nxënës dhe mësues përfitojnë pikrisht nga këto fonde, sepse tashmë kopshti ose shkolla e tyre është rindërtuar, është e sigurt, është e ndërtuar në një mënyrë rezistente ndaj tërmeteve, është një shkollë më e fortë, pra, por edhe më efikase për përdorimin e energjisë. Pra të gjitha këto gjëra me synimin që ne kemi që të rindërtojmë më mirë ai parim të cilin ne e kemi shprehur edhe te konferenca e donatorëve në shkurt të vitit 2020 në cilën mori pjesë edhe kryeministri Rama. Kështu që informacioni që kam unë është që fondet janë shpenzuar mirë. Jo të gjitha ato, sepse nuk janë përfunduar të gjitha proceset, sepse nuk është se këto janë çështjet lehta të thjeshta, sepse rindërtimi, në rast se do të rindërtosh diçka më mirë, atëherë duhet të marrësh të gjitha masat, të sigurohesh që ndërtesat që po rindërtohen, godinat janë rezistente, pra do të arrin të bëjnë ballë tërmeteve, larg qoftë në rast se do të ketë, por që të jenë të forta, duhen lejet e caktuara, pra gjëra që kërkojnë kohë. Megjithatë, unë mendoj që ne jemi në rrugën e duhur dhe shumica e projekteve tashmë janë përfunduar dhe ato që kanë mbetur ose shumica e atyre që kanë mbetur, plani është që të përfundohen deri në fund të këtij viti, jo vetëm programi BE-a për shkollat, por edhe programi BE-a për kulturën që është një program tetë i rëndësishëm, 40 milion euro asistencë, kjo për rehabilitimin e monumenteve të trashëgimisë kulturore dhe historike. Edhe një projekt të tillë do të arrij ta vizitoj nesër që do të jetë kulla veneciane në Durrës. Faleminderit. Any other thing that was not learned from the questions? Okay, thank you very much.